Zbulohet gjinia e fëmijës që pret Kiara me Luisin, ja çfarë ka shprehur këngëtari dhe aludimet për edicioni i dytë i Big Brother VIP Albania 2. Luis Eli pa dyshim që është një nga personazhet më të diskutuara dhe më të dashura të momentit, ku bë pjesë e këtij formati mbrëmjen e 24 dhjetorit. Ndoshta Luis Eli nuk e dinte se çfarë priste. Këngëtari e shfrytëzoi këtë mundësi si shpresa e fundit për të gjetur treg në vendin ton, por duket se fitoi shumë më shumë se kaq. Këngëtari e shfrytëzoi këtë mundësi si shpresa e fundit, ashtu si vetë ai nga Shkodra bëri me dije, kur bë pjesë e lojës, humbi punën që la jashtë dhe një sërborxhesh që e pristin, por teksa kanë kaluar më shumë se 3 muaj brenda shtëpisë vjet re një transformim rënjësor i Luisit dhe sigurisht e gjitha kjo është për mirë. Ndryshimi duket si në luk ashtu edhe në sjellje. Nëse në javët e para Luisi kishte armë të fortë vetëm batutën, ai shumë mirë është armatosur deri në dhëm duke pasur shumë tipare që u pëlqyen nga një publik i gjerë. Luis Eli ka ditur të ndryshojë për mirë sjelljen dhe qëndrimin, kjo fal edhe kuratorëve të imazhit të tij. Ai është ndryshuar sot në djalin trendy që shumë të rinj po e kopjojnë. Mjafton të përmendim momentin kur Luisi leu flokët bjond dhe shumë shpejt trendi u përhap në mas te këtë rinj shqiptar, të cilët vrapuan të gjithë ta kopjonin. Ndryshimi vjetre edhe në stilin e veshjes, ndonse erdhi në loj me shumë pak veshje, edhe ashtu si tha veta i, këto ishin gjithçka që kishte, duke lënë më njan kostumet e burrave demode, Luizi tashmë vlerësohet nga ekspertët e stilit si një nga banorët e veshur më mirë brenda kësaj shtëpie. Dhe në fakt, a e dini se sa kushton një prej këmishave që këngëtari veshi në spektakël, këmisha mban firmën Prada dhe ka kushtuar plot 1.050 euro. Kostumet sportive, aksesorët, këmisha dhe paltot që janë në garderobën e Luizi tashmë vlejnë mijëra euro, duke shëndruar në një nga imazhet më të kuruara uarat vendit ton. Por jo vetëm veshjet, firmato janë ato që do të ndryshojnë jetën e Luisit. Por veç dashurisë, Luisi ka gjetur dhe një minierari duke u konfirmuar si personazhi më i pëlqyer dhe më i ndjekur në rrjetet sociale. Vetëm pak kohë më para ai firmosi një kontratë me televizionin ku të gjitha të drejtat e imazhit të tij do të menaxhohen nga ata. Kontrata e majme mendohet se ka vlerën e 100.000 eurove. Ndërkohë një tjetër biznes për Luisin është edhe Instagrami, edhe pse ende ishte pjesë e lojës. Bizneset të shumta nisën bashkëpunimet me faqen e tij të Instagramit, ku një postim arriti gati 3.000 euro. Të shumta janë bizneset në radhë për të publikuar në faqen e tij. Gjithashtu, bizneset kanë nisur bashkëpunimin edhe me Luizin brenda në shtëpi. Të gjitha këto janë dhurata nga bizneset që ndonë së është ndaluar t'ja përmendim emrin, por nuk ka nguruar t'i qënë veshjet kushtueshme brenda shtëpis më të famshme në Shqipëri. Vet artisti ka rëfyër historinë e jetës e tij duke u ndalur tek dështime dhe mundësia që po i vjen për herë të dytë. Ai foli edhe në lidhje me Kiarën dhe se tani do që të krijojë një familje me të. Mu mi dha jeta të tana, mi dha në një moshë të re që nuk dita me i shfrytzu. Zdisha qa kam, zdisha qa mund të ari. Dhe po, kjo jetë më rëzoj, tani qëllimi im është me uri ngrit, se prandaj rëzohemi një jetë, për me mësu me ungrit. Po, suri ngrite, nëse do të ari, e di që do të jetë një gjë shumë e mirë, se më kujtohet vetja kur kam qenë mirë gabimet që kam bë. Njerëzve që më kanë shfrytzu, e sot, në këtë mosh, nuk mund të ndodhë më. Ti s'ke shans plus që të thash tani jam në një fazë që çdo gjë mendoj dy fish, për veten, por edhe për Kiarën, se du me kriju familje me të. Nuk du me mendu vetëm për veten, me vudorën pas qafe e me nejt me ushtri. Pritë se kam detyrime, jo se më detyron kush, por janë detyrime njerëzore që i bëj me dashni, kështu që jam përgjegjësi. Më duhet me i mendu dy fish, është prehur Luizi. Sa i përket karierës ti muzikore, shumë artist po presi në radhë që të kenë një bashkëpunim me të. Sa i përket jetës personale, Luizi arriti brenda shtëpis të bënd të për vete moderatorin e njohur Kiara Tito, me cilën arriti edhe të celebrohej në fund të këti spektakli. Luizi u shpreh shumë i lumtur dhe i kënaqur, a i arriti të fiton të edhe dashurin edhe çmimin e madhë. Ajo çfarë ka habitur të gjithë ka qenë edhe padurimi i tij për t'u bërë baba dhe për dashurinë e madhe që ai ka për fëmijët. Brenda shtëpisë ai zbuloi se
Ka shumë dëshirë të ndërtoj një kopësht për fëmi, por ai ka folur me Kjarën se dëshiron të ketë edhe 3 fëmi, madje ju ka gjetur edhe emrat. Unë do doja 2 vajza, një djalë, se edhe djali është mirë kur është në shtëpi me motra, se bëhet më i ndjeshëm. Dy gjëra i kam thënë Kjarës që do e mbushim shtëpin me çuna dhe do të të mbajmë ty si mbretëresh, ose do e mbushim me goca, do të më mbajnë mua si mbretë. Unë baroj për vajza, ja kam gjetur edhe emrat, një emër Lori, se kështu e do Kjara, emri tjetër Katalea, ndërsa djalit doja vendosim emrin e një prej banorve për shembull Amarildo, dhe përfundoi duke qeshur Luizi. Luizi brenda shtëpis ka folur gjithashtu edhe për një ëndër që ai ka dhe që dëshiron ta realizoj pasi të mbaronte këtë eksperiencë. Kur të dal dua të hap një kopësht, e kam ëndër se i dua shumë fëmijët, i adhuroj. Pse të mos e hap një kopësht, përveç se i dua fëmijët, është biznes i mirë, i ndershëm, i pastër. Do të marr një 4 ose 5 gratë të mira të pastra, edukatore, sanitare, infermiere, dhe do t'a bëj kopshtin, do t'ja vë emrin Çapaçulat dhe kam për të ardhur plot fëmi. Pas daljes, a i ka dhënë një intervist për emisionin tek sa ndodhej në after party ku u festua me të gjithë banorët e shtëpis më të famshme në Shqipëri. I pyetur nëse është i sigurt se do të vinë 3, e illi u përgjigj, e ku di unë sa vim. Ta shohim se dhe Kjara ka karrierën e vetë. Kujtojmë se Luizi ka thënë disa herë se kur të kthehen nga pushimet në Maldive, do të kthehen 3. Por duket se këngëtari ka ndryshuar mendje tani që ndodhet jashtë shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Nga ana tjetër, Kjara ka thënë gjatë një interviste se ka shumë dëshirë që të ketë fëmijë dhe të krijojë familjen e saj me Luisin sa më shpejtë.